Unë e mora vesh se nga më kanë ardhur lulet, se spionoj postieri. Mami, që të bëmë? Ja, po hap lulet që ka bërë babi jo, dëshuri. Se? Nuk e di, ja ka filluar, është bërë romantik këto ko. Na sjell lule kështu pa, pa se bep. Mos i ka sjell për ty, mu e gëzoj kotën. Ai kushi, po pse s'thua që pas ke qenë bashkëpunëtore me babin moj? Kam qenë. Dëshuria ime vogël.